Pasi denoncuan sekserët e ndërtuesve, banorët e këtij pallati të dëmtuar nga tërmeti i 26 nëndorit ngrenë një tjetër alarm këtu në qytetin e Durrësit. Pallati sipas banorëve është pallur i pabanueshëm nga ekspertët, madje ata dhe më herët e kishin ngritur shqetësimin e dëmtimeve të pësuara nga ndërhyrjet, të cilat në tërmetin e 26 nëndorit morën goditjet e para dhe më pas me goditjen e 26 nëndorit ato. Jemi ankuq për këtë pallat, gjithë banorët i vetëmun kemi denancu ka 2 vjet edhe mas tërmetit prapë kemi denancu edhe këto nuk gjithë ekspert që kanë ardhë është jashtë përdorimi si pallat. Ata akuzojnë publikisht se një oficer e policisë gjyqësore po u bën presion për të tërhequr denoncimin që ata kanë bërë në prokurori për objektin ku... Oficerja policisë gjyqësore Emiliano Mema edhe thot që këto është shumë e banushme, në ban një presion psikologjik, ekonomik edhe fizik se kre shumë njës me veti, që na të ndryshojmë ndrejtimi që të heqë denoncimin nga anajon si banor, edhe unë pikrisht, edhe ajo bante çdo lloj mundësie që na treqim denancimin kur në të kundërt e tha këto është shumë e banueshme se kishte marrë dy nxans me një aparat fotografik me veti edhe thoshte kjo është e banueshme se kemi bën fotografitë në kësaj radhe. Që pas kallëzimit në prokurori, këta banor thonë se janë përballur me presione të vazhdueshme dhe për këtë kanë vënë në djeni dhe kreun e akuzës dhe si zgjidhje tashmë shohin vetëm heqje nga hetimet të kësaj. Edhe gjithashtu kemi bërë telegram prokurorit përgjithshëm të rrethit, prokurorit përgjithshëm gjithë Shqipërisë, edhe këto nuk janë përgjithshëm gjithë, prokurorit rrethit më ka thirrë, por nuk ishte vetëm prezencë, kishte lënë një tjetër me morën pyetje, nuk ju përgjigja, as nuk i tregova pse shkova, ne kërkojmë të ndrohet kjo oficer për gjyqësore, edhe të rishikohet shumë holl çështja e pallatit. Me kaq, s'kisha çfarë të them. Denoncimi publik për oficerën e policisë gjyqësore vjen vetëm pak ditë pas arrestimit të 17 punonjësve të policisë dhe zyrtarëve lokal në Durrës, ishëm e shijak, të cilët akuzohen se ka fshehur ngjarje kriminale dhe kundrejt shumave të konsiderueshve të parave kanë favorizuar ndërtime pa leje.